para prakesh, këtë dizë më shumë i pakulturuar. Shumë i paedukuar, ki durim. Ti nuk e cakton. Me vëmendje të dëgjova. Ki durim. Ki durim. Ti s'ki vjet sa komunë në shkollë. Ti s'ki vjet sa komunë në shkollë. Tu ka dhënë afër publike këtu shkollë për po çkam interesant shkolla jote. Ec mbar shkolla jote. S'ki durim. Pse po vlan? Qetso. Nuk po vloj. Qetso se dëgjova 20 minuta. Zim nuk jetë ditë. Jetë të shtru gabim këtë çështë të shtru gabim. E ajo të kthem te pika kryesore të rishfaqja ekstremizmit që e ke vendosur. As nuk po dit ajetët kuranore. Kur jo. E ke vendosur në thojza. E, është vërtet që në Kosovën e pas luftës për 23 vite, mësojemi pas luftë e gati 24, e kemi një rishfaqje, apo të themi një shfaqje të ekstremizmit, presje ekstremizmit laik, nga oponent politik dhe jo politik, sulmohen format të ndryshme, diskriminohen format të ndryshme, besimtarët muslimanët Kosovës, dhe së fundi, në emër të lirisë së shprejes, fyhen edhe udhëhecit apo udhërefyesit e tyre apo gjyqin dhe udhërefyesit kush jetim apo gjyqin veç pak të përfundojnë s'po po gjyqse se këtu ja ja se jetu apo gjyqin publik se po thuaj që fol na duhet më marr me to e Dibran apo do më detyru as me kod penal kërkahet veç ki dorë se të jo nuk me gu diçka që jetu ja huç pe fillimit të fund po ju ne mbaj përgjegjësi publike jo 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 më përgjegjësi publike për huçje për huçje do që të dezinformojnë mirë bon ti mandemi ka thosur se orientimi Dibran, t'lutëm, lejoje, dhe më pas të tregojnë që krejt qa ki fol, para prakesh, këtë dizim më shumë i pakulturuar, shumë i paedukuar, ki durim, ti nuk e cakton, me vëmendje të dëgjova, ki durim, ki durim, shumë i padishëm, di kush është i dishëm, ti i padishëm, nuk ki vjet sa të dit, ti nuk ki vjet sa komunë në shkollë, ti s'ki vjet sa komunë në shkollë, ti s'ki vjet sa komunë në shkollë, tu ka dhënë afër publike këtu shkollë, po për çkam interesant shkolla jote, ec mbar shkolla jote, Erman. E, është e vërtet që e kemi një shfaqje të ekstremizmit në Kosovë. E kemi një ekstremizëm laik nga oponentë të ndryshëm politik dhe jo politik, të cilët i kanë diskriminuar shtypur besimtarët në vazhdimësi për 23-24 vite pas luftës. Dhe së fundi, në emër të lirisë së shprehjes, në vitet e fundit, është aktualizuar shumë ky termi liria shprehjes, thyen ndjenjat e besimtarëve, sulmohen hoxhallart, prisat fetar, feja dhe së fundi udhërfyesi jon pejgamberi Muhammed (s.a.s.) në muajin Ramazan, tallet me Muhammedin (s.a.s.) Dhe pikërisht për këtë tallje, dhe pikërisht për këtë tallje, kam kërkuar që konform kodit penal të Republikës së Kosovës të dënohet Valosyla dhe të dënohet ata që e nxitën sulmin fizik ndaj Valosylës. O gzem kodi penal i Kosovës. Nuk kemi çka ta diskutojmë atë. Gzem kodi penal i Kosovës nuk është kodi penal i Kuranit. Muhamedi është për ty i rëndësishëm dhe i paprekshëm. Kurani është për juve i paprekshëm. Ai Isa, ai Maria, ai këto personazhe janë për njerëzit Isa nuk ka personazh, Isa është pejgamber, nuk ka personazh. Për ty. Nuk ka për mua, për ty. Si qytetar të Kosovës. Për mua nuk ka ai. Është personazh. Nëse nuk ka për ty, ti nuk zon me fy. Jo, nuk zon me fy. Se liria shpres përfundon ku vjen gjëja të tjetër. Se ti po fryesha, se ti po ndihesh i fyara. Po ti përfundon liria. Çu ti zon me fy. Çu është ti tash në saxhall? Çu do të thësh? Çka të duket ty nëse unë të saxhall? Më dëgjoj. Çka të duket ty nëse unë të tisha kulturën tonë ose Dibranit? Mu çu me fy me shoj Nu personalisht, sa nuk pas të ja. Nuk personalisht, apo kanë besoj une. Nuk po liria shprejes. Nuk po liria shprejes. Nuk është liria shprejes. Nuk është liria shprejes. Nuk është liria shprejes nëse unë e thamë. Nuk është liria shprejes nëse unë e thamë. Ju ka dhonë hapësira, ndiga, nga televizionit e respektuar atë Kosovës, Dugazini dhe të tjerat. Ju ka dhonë hapësira mediale. E keni fy çdo strukturë Kosovës. Jo, dhe keni pas fyrë edhe çka ka fy be Valoni, çka ka fy Valoni. Po po vlen tash çka ka fy Valoni. Unë ti përmend Arosit. Valoni s'po dali për fyrën edhe pejgamberin alayhis salam. Po për ty është rëndësishme pejgamberi, jo për ata alayhis salam. Ti dish me kuptu, na do me kuptu. Do pak daluni. Do me kuptu. Daluni. Daluni. Do të jetoni penal sekular. Do të jetoni në nivel sekular. Ateisti, ateisti, mos besuesi.